Organizuar nga departamenti I Folklorit. Është një cikël ligjëratash I konceptuar rreth projekteve të ndryshme kërkimore dhe artistike, që kanë të bëjnë me forma dhe praktika të ndryshme ekspresive, trak të shkelura pak, trak të shkelura shumë, trak që gjurmojnë se si shprehje apo koncepte të caktuara kthehen herë në emblema identitare e kulturore, herë në pasta konfliktive kundërshtish, herë në burime e rigenerimi dhe rivitalizim social-kulturore. Nxitemi nga interesi për të eksploruar lidhjet konceptuale dhe ato të botësrale me strazhdimis kulturore, folklorit, traditës dhe artëve, lidhjet me formave shekulare e vernakulare, të shprehjeve të kulturale, me politikave kulturore, si dhe kërkimeve e ligjërimeve të preardhura nga folkloristika, etnomuzikologjia, gjuhësia, historia, antropologjia dhe studimet audiovizuale. Në të njëjtën kohë, aktivitetet e vitit 2019 të Institutit Antropologjisë Kulturore dhe Studimeve të Arteve janë fokusuar posaçërisht tek përfitori I 20 I qytetërimit të Kosovës, ndaj dhe ne kemi ndërmarrë një seri aktivitetesh të cilat lidhen pikërisht me këtë ngjarje. Ne edhe unë sot jam shumë e nderuar dhe e lumtur në një të kohë që të kem profesor Zyler Nezirin, një nga figurat më përfaqësuese në fushën e kërkimeve në folklorin dhe sidomos në epikën, por nuk dëshiroj të zgjatem më shumë, dëshiroj t'ja jap fjalën drejtorit të Institutit Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Arteve, profesor Nevi Bardoshit, për përshëndetjen e tij. Të ndërruar zonja Zërin, nuk kam ndërmë në zgjatëm, për arsye se thua që gjithë koha I jetë profesorit Zyler Nezir, pasi ky është një moment fatkeqësor për Institutin Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Arteve, besoj edhe për botën akademike në Shqipëri të gjerë për pas një studius spikator, si që është profesor Zyler Nezir. Jam I bindur që nuk mjafton koha që ne kemi menduar që profesor Zyler të na parashtroj historinë e kërkimit, tezat dhe veçfare është përpadur në gjithë të rrëjën e tij akademike, por së do që tjetë në rri shprehën të falërinë në dohë në plotë për profesor Zyler që ka gjithë kohën dhe jo vetëm a I vetë, po ka si të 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 miqë e dasha mirë në ka vërë bashkë për të diskutu sot mi si që është tema e eposit dhe epikës dhe fushës së studimet të folklorit. Institutit si shta Mikaela, Institutit Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Arteve ka krijuar disa platforma të ndryshme për tek disa takime, si që është seminari I përthyrje antropologjike, I takimi I rregullt që bëhet çdo muaj, ashtu edhe takimi I rrallë, që është I dytë I rrallë, por që do vazhdojmë shumë kohë besoj, kur mundohemi të shkojmë studiues të spikatorëve të fushave përfaqëse të na sjellin kontributet e tyre dhe të sjellin shoqërisë shqiptare perspektive të tyre teorike. Dhe jemi të lumtur që kjo ka jetë si ashtë dhe mirë, të ndërë në Akademinë e Shkencave, ose që ishtë për të shmëri në vazhdushme, që gjithë aktivitet I bërë nga nga jo të nejve të hapsira dhe mështete. Edhe, si edhe e fundit është një në kuash në ashtë dhe vizuar, që këtë të vitë kemi pasë mundësi të kushtë perspektive dhe teorike, studimeve, projekte përkimore, votimeve më të mira, në bitë Kosovën kryësisht në studius në Kosovë. Pas e kemi pasë dëshirë, I kemi në Tiranë dhe të ndjojë, nuk është të kemi realizu gjithë që ka kemi dashur, sepse studime ka jo pak, por kemi mundu që të kërgojmë një grupë, një ansambë perspektivash, të cilët do një pjesë janë sirë për publikë në përmjet website dhe në përmjet platformave online, një pjesë do vinë deri në fund vitit dhe vitit që vjen, pasi në fund vitit kemi parashikuar një konferencë shkencore mbi perspektivat bashkëkohore mbi Kosovën, që do jetë
ti pamet ndryshme teorike që do zhvillohet më shumë në datë 4-5-6 dhjetëror të këtij viti dhe besoj që ai më nuk do të vërtetë. Kështu që po e mbyll këtu duke falendëruar profesor Xhenierin që ka ardhur edhe për punën që ka bërë sot, edhe uroj që të jetë vetëm një nga stacionet e radhës punës sa prerë të profesor Xhenierit. Faleminderit shumë. Faleminderit, Nevi. Në të moment, më njëllë dhe jam profesor Xhenieri, për të mbajtur ligjëratën e vetë, një 20 vjetë kërkime dhe studime në fushën e EMPOS-it. Profesor, kjena për një. Përshëndetje të gjithëve. Një përshëndetje të shumë për drejtorin e institutit në Barosin, pra profesor, dhe një me rëzime përgjese e departamentit të përgjorit. Përshëndetje për të gjithë studiosit e këti institutit të nëmë pashëm dhe të kashëm. Përshëndetje për Akademinë e Shkencave dhe për kolegët që janë të pranishëm që në salë. Një përshëndetje të shumë të nëmë për prezidentin të nëmë pashëm dhe profesor Gjermilianit. Një përshëndetje kamerë për përfashim të ambasatës të Kosovës në Tiran, zërti Adin Kastishën dhe Zanën Dorina Reqi. Po, një përshëndetje për shumë për aksorët e visë dhe zonë pra qëtë janë gati gati shumitë për përfashimës të krajinëve pra po e pos janë dhe për jetën e vetë. Në nga kryshtë dhe njësa kryshtë të tjetë që ka nga vërë nga ta, pra nga shërë të amërë që e shërë u të qenë nga ru, kërmen zërgo, prek, lakush, shalje bajgores, rafshi Kosovës, të tove për shokë për të janë nga ru. Kjo është një ditë e veçanë për mua, pra dhe besoj dhe për përgjithinë në shqiptare, sepse këj institut pra të këto ligjata që përmbanë në kuadrë të trabinisohen, sigurisht që do të shkoj në vesh atyre që duhet të marrë në vesh, sepse folklori, shqiptar, është pasuri e për masave të jashtëzakonshme. Folklori shqiptar është një pasuri pra të cilën duhet të ndërrujtë, cilën duhet të ndërrujtë të gjithë. Folklori shqiptar janë hajnë në tonë. Përdojnë shqiptarë të identitetë ju. Nuk duhet të rrasë ma shumë për qëndrimin që bajnë pushtetarë të rrasë në Tiranë në Shqipërim, për e ditin dhe vetë, se pari sa për e tyre, për të dojnë me rrërë, nuk për përmenë shumë me të kamenësi, ma tje e në qenë qjallë. Të të mjatë fushme për të përmenë dhe më thamë si dherë, qëtë të në putim të përgjëratit. Por, me gjithat, ata nuk janë shumë, janë fatë, kurse populli e shumë, populli e shumica, populli e zëbarëci, i tjera dhe prafë dhe populli nga brezin e brezë për vërtilë të dojnë shqiptarë, për këtë përgjera naturisht për vjeta nëllëse, si do mësë me forma të vjeta më të nëllëshme arkaike, pra me formën e vetë më të vjetër në posë të kreshnikve. Në ligjatën time 20 vjetë për pjekje në fushën e këtën time dhe të mbledhës e posë të kreshnikve dhe të studimit e ti, dhe të ndalim në dy projekte të mëdha përkimore, shkencore, në të rend, pra pasaj dhe për dy projekte të tjera në arkiva, dhe për dy konferencë të mëdha në kontare në sezonja dhe botërore, pra për e posën kreshnikre. Këtë mishte, duhet të them se në kohën e ndryshimeve të mëdha që të ndodhin sot, në Dresht, në Balkan, në Evropë dhe në botë, ku tashma në skenë e kulturës shpirtore evropiane nuk janë të gjalla shumica e eposeve heroike nga Gjibraltari e gjerën e pjesë të mëndë e jore të kontinentit e evropian pritët që edhe eposeve kreshtimit dhe krasin të lëjt i efike son legendare do të kjetë atë të gjashën ose të njeri. Da, në të avën, prandaj, prejëtën dhe të vretë duhet të realizohë që pa tjetër, pa së të majhë, pa të mesirë një mërë.
me radizim dhe tyse, tash më të shmohat se jeta e posë të kërëshnjëve. Ashtë ende gjallë, aktive pra, dhe qëllarë, në kanë shtetët e Balkanit, ku në asërtojë të Europa, që të shirojë, të shkojë, pasaj, të nuk bajnë kësë të shkojë, për mezitat, kanë të më thamë një përkesi që në ndodhe në isëri, dhe vendi pra i e posë në UNESCO, dheri në tash, ishte një vend që nga ka pritur, po ishte një vend që ne nuk kemi përshpejtuar kazama zhen, po më shpresë se dheri në 30 mars 2020, jo dhe kjo proces dhe të përfundoj që është një proces më tjetër, këtë që ishtë administrativ, sësa proces se kërti mor dhe proces profesional, se të të procesit të shmonësh, kanë përfunduar në fazët e reta, pra me dhjim për të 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 Për projektin e parë, duha të thëmë se etika legendare rrugorës, pra kanë dhe kështin dhe bajare, kanë shë realizuar në vitet 1979-1988. Pra projekti ka gjatur 8-10 vjetë. Dere atëherë, pa dere në atë vetë, rrugorë, si rajon në përshë dhe matë pasurit në Balkanë dhe në Evropë, në posë që kërtnive, ishte 20 vargjës në tjerë pra. Por, nga matje, që ne i dronë atër një sekundë në Evropësish, në profesorin në kam, ishte vetër një përshën një farë dhe vohër të tjerë pra. Dhe dojë e rashton, në përfundim në projektit, ato 20 ti, u shëqruar në 100.000 të tjera, për vohësat pra 120.000 vaqe të kanë në përshkën dhe të ndjevra. Pra, pra, tasë më djevë në ime. Për këtë projekt, u zbatua me të dëzgjia ma të paruar u lëndinje, me që nëmë që materiale në ndjevrë të analizohet për një studim për të borë shkencor, pra për varë në tonë dhe të kërë i legendarë, në shkallë të disertacionit, në gjitha kakunët dhe rëbohës, në gjitha lagjet, familje dhe individet. Projekti u kanë me sugjerimin e profesor Gjermania Gjasarit. Në vitër 79-88, në më 600 ditëmune e kam dyre këtë njëmpin ka një në rrugohës për atë për 150 të augarë të gjallë të vetër. Ky material pra i 15 mëjme e ka 350 kamë dhe ka edhe 100 visit e tjera pra në prosë. Unë doa të përmene Gjauparve për respektin sa i kemi këtu disa mundje e dojnë një janë të gjallë dhe janë ata Adem Salili dhe Adem Smyda të livrur në fund të vitër 1800. Pas tyre, pas taj qëtë së vojtë dhe të mund të vitër 1900. Ashtu në resurse mami, Ram Qaushi, Cel Selimi, Ram Cubi, Mehmet Beka, Smajl Alia, Agjileta, Mesin Limani, Osman Alia, Mimin Kasem, Isur Heqa, Alit Pasqia, Ibit Majrami, Alit Ahiri, Rosem Dahiri, Alit Ahmeti, Rezhet Trapo, Shabar Rama, Shabar Kasemi, Lys Sylla, Mert Ahiri. Sopet Ahiti, Isur Veseli, Alit Dara, Dek Tahiri, Bajrami Kishi, Kaptan Kavlani, Mustaf Isufi, Bekta Demi, Isem Reja, Aslan Rama, Isa Lezi. Pra, këtë përgjëm, me isën ka në njëri me libre, në gjëmën të pasë kjofte se gjithë bëtërore, pra, këtë të të në shumë të të në nëmën të lejtë, në rëbaci, kërësor, jetosë, në uho, në shqibri në rejo, pra në të shumë në 5 anë të rëbaci. Në të rëmë, duhet të qëj ndime që nga anë në një vesu me mbelë që të nëse në mbire aty zëmjeri, pa që të në sa në to, pasaj. Pasaj qëtë barda e tashma një djerë, se në mangajshu, po është në vero, përde dhe isha e që në ratë. Po, më kanë dimuar të qëta pa një të rëmohë së ka, ku kanë profitu, ku kanë të rëmënda, së bre, një djetë të kujtë e tri, e në mëmaj të tërë kanë një të tërë. Ky projekt, bat mjësisht, ka shkëtuar, një di në mund të shkuar si ka shkëtuar, në duke të në fundit, nuk e të vene të të qasë, por në është një projekt që janë gjallë.
është gjalta, është e djegur, stafët dhe dy pika dhe një edukashimu në sëtërë, në dhe që një kohë e kanë vjetë gjalta. Janë të përkuar edhe në brigojme, 27-32. Do të nërën të projekti dytë, që që në matë kvalitka, projekti në këtë emën, e posti kreshnekve, në moment i tërë të një skuzëruar e Shqipëra, në Balkan, dy pika pra, Kosovë, Shqipëri, Malezi, në kvalitka pra, Malësia, madhë në qendrë në kurzë dhe kraja, Macedoni, apo Macedonia për në kore, Sërbi, pra për shtetë, apo jetë ose në Greqen. Ashtë një rakuar në institut në Gjithë të Prishtinës në 2010. Sërshë në 2009 të përgjëvuar dosja për UNESCO, ashtë financuar të sërshë për ministria dhe ashtë realizuar të ashtë në sukses. Projektimi u kam ka rakuar të dosje sërshë në procesës i për UNESCO, Tiranë, Prishtinë, ka në dosje ndrejës të sërnare, dhe në kuadrë të këti projekti, po ashtëno, janë dhe 101 vargje me 15 dëmonime në 425 pështimve. Janë realizuar rrët 5 milion të incizim në kamerë, pullontimin, pjede dhe incizimi dhe kam dhe në një kuadrë të shpeshë të telefonën në Shabel, nga Kralja, Malësia e Madhëta, Bukazini, Malësia Gjakovës, Asi, Ljoma, Nika i Mërkuri Lesha, Kurdine Mjëzida, Kjallë, Rusia, Vëbova, Rapshu në Vazirit, Vazirë Sardelica, Shkallë Dajgores, Rapshu Kosovës, Vlati, Kalati, Kërqova, vërte puna të nëva dherë në Kërqova. Dhe këtë gajmë, dhe pasë vësë këtë mirë, sepse janë të evidencuar 300 partës dhe posë të kështënve në kuadrët e këtë projekte. Janë Shumica gjallë, 20-50, po njësa ka në nëllë vjetë, pra gjatë vitëve dhe 19 dhe në 19 tashë. Pra është një shqipër që mund nuk e kam shqipërë, si që një të kam vëshuar që pa kam, po të toja një që mund dhe të besoj, po të toja një që mund dhe të besoj, po për 300 nuk kam besoj, po në basë e vëjëntime që këtë pra për 300 dhe në të rëndë, dojë se kemë të tështë në vartës të posën e kështënjë. Njësi, të cilën nuk e tanë të telefonë në matë në vartë e Europës. Unë të një vëse kanë vetër, ka të një thonë të asyush, ma dje nga Belmendi, pra Marsikë Madhe, e tërë një problemë. Unë kanë vetër në mërgatë, sa dhe që jenë bërë kërkjeke edhe mërgatë ka të përndohat, në Austri, në Zvicër, në Gjermani, në Shtetë Bashkuara të Amerikës. Kam vjetë të keqë, në Turqia, në endë e pashurë të Amerikës, ka ka miliona, miliona shqiptarë që e pojnë nga Menadol, në Stambol, në Bus, në Izmir dhe në Vise të tjera të përësisë. Metodologjia u lëvdimit në 5 shtetët Balkanit ishte nga ato më të përshpajuara. Pyrëtësorin, në të rana të posishme, skede e rogër e kanë në sërcizuar, skede e marë e kanë në sërcizuar, dhe gjendariteti, mitikja, fantastikja pra, temat, motive, personaje, poetika, kohës, poetika, asyre, stat, formule, transformime, harmonimike, mënyra pra, qitjes muzikore pra, dhe janë shkruar edhe pasoja të rendimit të shkollës sërbë dhe në posë të kështimit. Qësë pasoja atë dhe të dojnë nësa. Praktisisht, në në një vejtë, ku nuk të ndukët. Dhe, natërështë, ishë në rëshkisë të institucionalje ka, kërësit në të rëshkisë në rëshkisë, por nuk të në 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 tiranë që në të dhe të kështë, se sa që ka e nguar, në në rëshkisë që nuk ka rrëtër, po ma shumë ka përmëguar. Dhanë nuk kanë ma fond të përkësisht, por projekti kanë që realizuar. Projekti ka të përmëguar kandikimin. Si stash, kandikimin në kërëtens, leke në përmëguar në 5 notin, pra përmëguar i të rrëshem të kandikimin. Androlezia po ashtë në shtogaritëm,
gjithë mesaj e që projektive, dhe në votuar, në gjimë analize, dhe të gjimë në të në popularizim në Bosë. Për dhe fond, duhet të them se ta shkemi vetëm dyra sot të formatët e matë në Amerikë. Vetëm dyra, pa të shkemi vetëm dyra. Po i shkemi të formatët e matë në Amerikë, ta të shkemi të një të një të një të një bërëqe. Kemi një Parisin, ku i se lepë të përkëmë dhe në përkëmë, nga Brezilin e pasë të së të të përkëmë, dhe kemi një tjetër nga Karina Galapi dhe të një një shetësi. Ndikur, rrugora, në projektin e parë që e përmenda, ka pasur 8. 8 që kanë ditur 10 një vashe. Tash, e vnisën. Pra, ka janë raporti ka 1.8. Ishte 8 një një, tash në në 7 në mëjë. Në gjitha visë shqitare, pra temi këtë raport, ka pasur një pra vetëm dy. Po në që ka, gjithë dëvaj që dhjet, vërën shtetë të nëcuar për njërë shpasëri kontare. Ma dje, qoftë edhe në rastin e me ndrejqës po shënuar rezionin i gjëzës dhe rrisë në vetë në gjithë të gjithë vaqe. Po, asë kushë nuk më shëtëtë se nuk ka në vetëvejt i kërë e gjurë për posit. Të gjallë, sërëse kam shëtëmuar një njësi. Dhe dhe nga ti njësi, si që kemi gjurë në majerë, si të në disa vaqe, të një njëtës ka, si ka në barë posit të kështenve, një një dhe 897 në sëtime shqiptarë në një një gjarë. Dhe mund të më një bërqë, projekti është realizuar në ndime profesionale të ekspertëve danë nga qendra tërë në studimore në Balkanika, duke filluar nga këtu ka nga Tirana me profesor Dr. Shaban Sinami, qendra studime e rranë qika të e shkëshuaj, akademinë e tash, profesor Dr. Zëshi Realiziri Universiteti Shkupit, profesor Dr. Rekzot Vladiu Universiteti Prishtinës, sjellën nga Instituti Albanzi i Prishtinës. Bashkim Gjajshë, pra, profesor asesuar, Albin Sadiku, profesor asistent, Lior Petaj, profesor asistent. Ekspert të jashtën të ti prej një kanë qenë, profesor David Elner, Universiteti Harvardi, profesor Nikola Salvateri, për Universiteti Milanës. Bashkëpunëtorë në terren kanë qenë rreth 80, pra nga pjesa që mbetet në marrë në zi, të deri në kurdor në Kaçorës. Ndërta, të dalluar, duhet të them, ishin Anton Kankoçaj, nga Mësia Mahu Sen Amritus, Fazila Elizi, përgjënice dhe shtarë të lejtorës, në vivarje të lakë dhe lakë, dhe profesor Doktor Amit Gateri për Macedonin për animare. Projekti është përruar se fundi është në Federal Komisja të Shkencave, pra në Tiran, në Prishtin, në Shkup, në Tuzë, në Zyri. Dhe në fundi dhe një mirë që e kemë besuar Shkumica, këj projekt ka qenë konkurus me 2.000 projekte të tjera të Europës të 28 shteteve në vitin 2015 pra në vjetë dhe në maj 2016 ka gjithë në ratën në 20 projekte që ka marë shmime nga të dymita, ka marë shmime me ndim special nga Eurobanasta në Madrid pra në maj 2016. Ne vjen, dy fjallë për ujëndime në arkiva, po shkurt, do të përmeni vetër dy pra jetën në Austrika dhe Harvardin e Cambridge pra në shtetë e bashkuar të Amerikës. Në Universitetin e Harvardit pra në Cambridge kam orientuar koleksion e të zgjidhërore të Milman Perit në vitin 2002 dhe 2007, ku rrugët një pasurit e madhe edhe e vitë zgjidhërore shqiptare. Janë materiale të vitëve të vitëve pra në kohën në Krajdovic, i kohën pra, pra në kohën në Krajdovic, i Vostave, Sërë pra në Sorene, dhe aty pra kanë të realizuar edhe një pjesë materiale nga shqiptare në gjuhën shqipe, po disa kanë të nduar edhe në gjuhën tjetër pra. Ky konsiderohet është në
në takimet ma të mire e shtetë e bashkuar të Amerikës ka dhe përgjero dhe më të për e të të zërgjore dhe Balkani. Në stati nësë që këtë material, një pjesë të tijë për realitet Shqipëranglisht, ka filluar procesin të rriti 2003, dhe në ekip janë profesor Gjeri Gjelmer, Universiteti Harvardit, Nikola Sallaberi Milano, dhe John Polsti, Texas Austin, dhe unë natërisht, dhe unë ka përshnjegi mirë, ka përfunduar, po nuk përfundoj mirë, dhe unë kërkova dhe të tjerë ku bajdua që kërkom të mësë publikohet, sepse ullin autoritetin e Harvardit dhe ullin autoritetin. E posit tonë, fjala ishte të përkëtimi jo i mirë nga Shqipë dhe Anglisht. Dhe në një qenë dhe pasur të për ju, e këtë të tuar se vazhë të shkira Shqipëka, që të tuar bëjshë dhe vazhë në të tjurë në shotë të zërëse, e që nuk jenë ashtu ka përmajtë të tjurë janë përkëtyrë temi jo, pa është përkëtyrë në të nga vërre të dhe, të në bërgaminë. Po, ato, për shpesë se e drejtë, ne një redaktur të tretë, të këti material në gjuhën angleze dhe në vazhën në gjuhën shqipe. Dhe besoj se shpeti në tjetë një taj një mirë nga Harvardit ka edhe për Amerikën, po edhe për me shqiptarët. Dhe projekti i dytë nuk dhe të rekshon, ky ishte projekt i vitit 2005 në Vjerë, në Akademinë në Shkenzë, në Bibliotekën Kombëtare të Austrisë, dhe realizova projektin do shkrim në shqip të folklorit të Maksimian Gamberzit. Këtë në cilë Gamberzit dhe Arra Vishën e Pasodit do shkrimën, rrëzishën e të të vjetë të ndokuar dhe një pjesë të tyre, një pjesë të tyre pra ishim shumë interes për mua, si do mësë për kush me edhi për e gjithë, sepse Gamberzit, se që dhemi, ju së papë që këtë specialitet për kush, është një rrëve që dhe dikemi bërë shumë, sepse është një rrëve që ka një 20 vjetra, i cili dhe troje pra edhe në kushën e posit e kështengve. Ne vijem të pjesë e tretë e dizajnës dhe dalin të rëllimet e kanë në të rëllumore për e posit e kështengve nga projekcioni, nga projekcioni pra i rëvodës. Janë tri rëllime, në një parë ka lautarë Adem Sali i Shale, Adem Sylja Kurtaj, Qetë Sokolje dhe Bogaj, Votim Instituta Magjik të Prishtines, 2009. Libri ka 15 kanë të Ademit pra, të Ademit të Gjurë pra të Adem Sylës ka 4 kanë dhe Zhenë të Qetës. Të gjithë pra janë rritë pare të libri në punktën 1800, kurse i rritë në filmet të 1900. Lëjmë e dytë është me kam të një leotare që unë e kam qytë për sëri, e kam qytë për leotare pasër. Nuk e ka t'i për kukush, ose e ka t'i një patisat se duke të të kjo nga. Dhe në tjetësorin të kem, është një në ndote vore të shkote, në tjetësorin të kem për e pyta, kur të kam thanë në odo të vore gojët e jonë, atë me trajtë është jo. Dash me trajtë për të trajtë. Tha të smë me trajtë, pra në fakt kam se kur në zborë se kam të vetë. Sjerëshme, si i bajtë kam të ka të bajtë. Sa e shë në dojtë, rikët i kushtë asë pikë e lehutë së më mje. Sa në vërshë në lehutë, në vërshë në pikë. Pra në vërshë në lehutë rende, ta nuk dike rende, fond, sa kur dike rrëmë një rrëmë, sa shpesh e kërra, dhe të zinja të i pishtë rrëmë. Ta dhe të nuk e kam bajtë vajtë në rrëmë. Ashtë kam janë në rrëmë sa lehutarë pasë. Ma një edhe atje, sepse ka kërruar 10.000 vajze, sakse 10.027 vajze. Në qështë janë dëshqiptuara në 1.070 nëngëzizim. Pra është autari i dytë në go, pas të autari i rezumete, në rekrëtorit në gjithër 10.000 vajze. Tu ka një krasë me e autari Amerikë. Pra, kjo është falë metodës që kam zbatuar. Një metodë të cilë e nuk ka zbatuar Amerikanët, basë qitarë, kone zbatuar në tukë sa këtë një. Ma qiti shumë kesë, ma qiti shumë qatë, qashtë që të punë, korë, në fond, në thamë, patë sukses të izbudej e dhe lehotare të pasirë, e cilë në surat të janë, asë të janë vore, në fond, në lehotare të parë. Mirë. Dhe, vëjmë i tretë, ka të dojmë me Hajimet e Nilej, një që zinë që ka zjatë në 15 në Prishtinë,
Edhe për këtë akaduar, pra vetë mishin, saksisht në vetë një zeshtjen e 50 vajzëve. Që tash për tash është të tërtojë me i marrë në leurë, i e vajzëve të posët e këshën në rëvohë. Liber që i kushtohë të posta në jetë, një liber që i kushtohë vajzëve pare të posët e këshënve, që për me në fatë më parë, pra 1897. Këto tri unime të botuare nga koleksioni i rëvohës, 79-80, janë përgatitur si pas standardet të duore teknike shkencore, kancelimet vësore, për përmë të përmëmore, për formën në rëvohës, për shembit periografik, fjallorfa, trekus në emar të menjë dhe të njerëzve, trekus të topodime dhe legendare, e të personatëve. Për një dy parathanje, nga profesor Dr. Shaban Sinani dhe një nga autorit. Për të pensë të autorit, parathanje dhe tyre që ndrojnë biografit, në të dhamë të rëllësishme për jetë me tyre me disa autografi personale e familjare. Parë të dhamë për repertore në tyre, për bajtën e këngëve, tema, motive, personale, qenje të tipe, për mundja të tipe, prezentaliteti, figuracionin, përshkrimet, dy luftimet e të tjera se dhe në honë është data e orientimit dhe numra e bovina në të incizuar në rëndë të familjë. Në vijem, antologjia e kamer kreshtimve, botim të libri shkollor, i vitë 99 në njerë pas luftës, ka të rrgjë të kamer në njerë simbolike, si të rrgjë kreshtim, dhe në përshirë të qita vandë nga qita vise tronë nga, nga qaja, e në vijem pra, dhe në është rrgjotuar dhe 5 herë, në tira disa mira kopje, për të kujë e koncentrë që të nëndër dhe për studentët. Dhe në të rrgjë që për nëndër pak më parë Shqipan Lisht, Poshtu pa 30 tamë në ndërshkem, 500 nga ta 300 partës të e fosit të kështenë vërësët në Balkan, gjysë me saj anë të përpyrë dhe në përduar nga në përëndezën të shmëndjerë. Vlimës të bimësh, i pare quët e fosit kështenëve dhe e bita i shërëndjerë. Liber pushtuar në mëndërë dhe atërë të obligra, profesor dhe Universitetë Arvajë, të ndërësve e fosit kështenëve. Libri ka dhe bëdhe studime dhe prej studime nga të rishë për e posin, do se nëherë, ma jeri qatë e kështë në ratë, vjetë një se tezi, një shqipem të qatë për lautarë dhe sotën, Skender Beo, Shaqe Grisha, Haqe Zeka, Maksimil Gandesi dhe kështë në ratë. Unë nuk do të dhe matutje, të ndalën të lëngë e dy të pika vëjohet dhe të në kultura dhe i tretin të i mesa për posë në kërshtimëve. Janë për bëtëm në të reshtë, puna studimore, kam bëtëkuar për 400 bibliografik kërësirë nga përgjëristika, ku taj të i tema nga kolegjia, edhe letësia, edhe historia ta. Dhe në përgjëzim autor, bashkautor, për përgatitës e vërë 20 ligave. Ligjata për posën kam bajtur, kam bajtur pra në disa qendra mësimore, studimore, po kam ligjuar në plan mësimore letësim populore, posën kështenve, letësim modern dhe shkim në akademik, në universitetet në Prishtin, Prizren, Shkup e të tërë. Po është kam ligjuar përësën të sërderi i ftuar në Tiran, Dobrës, Gjirokasë e Shkodrë. Kam qenë profesor i ftuar pra edhe në disa universitetet në Polini, në Itali, në Austri dhe në Francë. Kam paraqitur kontesa, kryesisht nga Elika pra, në Balkan, në Evropë, në Azi dhe në Amerikë. I veqoj Cambridge-in e Pekinin pra, Universitetin e Harvardit në 2010 dhe Akademinë e Shkencëve Sociale në Pekin në 2012, si dhe Prishtinë në 2010 që është konferencë me malës të Prishtinë. Nuk e një përë para në ta, pashtu në dojnë. Fati mirë se këtë libri vini i Prishtinës 2010 në përdoar, ka vëtimi e 250 pasët dhe tash për tash në shkivin me në antra i vëtimet e sartën. Do të ne të nga dhe për diskutim, të ndaj për përfondim, do të temë se politimit dhe shumë në sësët, në shpo tjetë për të kulturën, në visë të qëtare, në gjashën, në atë që ka ndodhën në për në kulturën e Europës, madje edhe popullit të në dhejnë dhe me posët e tyre.
posle posle brata Đaška i Bjarda Liseja Rita, da je posle nesupanja potvora i Franc, Čermani, Angliji, Bra, Jeržan, Istran, Poljani, Estrani, Finjan, pospoje se žita, se manje čuva jedan red. Estrogen, vrtene Liga, Kiva, posle vrtene posle šita, Kras Liga, da Kivove, baš dan jedan red, Sibinjski, eto dite se Đaški igre. Për perspektivën pojnë pak më parë, dhe nuk duha të ndaljëm, po në fond duha të thëmë se materialet në vjetura të të incizuara presen vjetë më të njëra që të gotovanë. Do në tiran, dhe ato në kështim, në vjetë më një nuk jetë pak. Filjama pa vëtëm për të një të s'ka një vargje. 50 vjetë një gjumë të botë se kanë Alevalin e Finlandës se kanë një gjumë të vjetë. Ma djede Shqipja, një Shkodraneshka, Liljana Reba e përktheu nga Finlandishtë e Shqipë. Për e qëma 50.000 kalevani. Në njështë e dishtë një vargje. Ne 600.000 vargje. Këtë një vetë një Anglesi Anglesi, që një rëgjini e kvatër, që e nëshë dhe tisa kamë dhe të rëgjitë dhe të rëgjitë, rësishtë të mëturën e njësa e të kamëmit. Po shkërsojmë ta se brezi i ashen, dhe i tashen, dhe të vazhdoj punën, në objektim e këtyre materiale, në sensë në aktivore, dhe pa punë për redonus pëllogjët, djelit pëllogjët, fonit i thane, leksikografi, pra mërë pëllogjët, sintaks pëllogjët, dhe hafë një punë, pra mund të vanë cindra, disertacionet dhe doktoratëve, magistraturët, pra dhe studimet e tjera. Ju falenderoj shumë dhe njerë për momentin, ju falenderoj shumë që kemi pasur mundësi, pra të edhe një të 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 Thank you.
faleminderit.